është shpëtimtari. Shteti është mbështetës dhe garant në aspektet që lidhen me lirinë e konkurrencës dhe me garantimin e mekanizmave të aksesit në financa. Për te i kësaj, shpëtimtarët e të ardhmes janë ata cilët i kanë bërë sot që flasim histori të suksesit. Janë ata cilët e kanë rritur në mënyrë eksponenciale shifrën e eksportit në peshkim. Sot industria jonë e peshkimit është një industri serioze dhe eksportet tona në peshkim tregojnë qartësisht transformimin që ka sjell karakteri sipërmarrës i asaj fushë që fal një numri jo shumë të madh, pas të vogël aktorë është përfshirë, po kthehet në një histori të madhe suksesi. Por nga ana tjetër, edhe eksportet në bujqësi, po ashtu, janë qartësisht një provë e mundësive për sukses, sepse rriten në mënyrë të vazhdueshme dhe në mënyrë të qëndrueshme. Dhe praktikisht sot, kemi dy pamje sektorit. Një pamje që është fytyra e ardhmes dhe një pamje që është fytyra e shkuarës. Çka ne mund dhe duhet bëjmë dhe duhet vazhdojmë të bëjmë, është që të nxisim të gjitha pjesë njerëzish në sektor që kanë mbetur pengit shkuarës, që me kurajo, me vullnet, me këmbgulje, të bashkohen në rrugën e të ardhmes, duke u bashkuar me karvanin e atyre që po bëjnë sukses. Dhe është e pamundur, teorikisht e pamundur, që t'i besohet e ardhmja një ngastre të veçuar dhe një punë të vetmuar. Kur është fjala për prodhim bujqësor? Kur është fjala për prodhim blegtoral? Pa tjetër që një ngastre veçuar dhe një punë vetmitare mund të bëjë sukses në agroturizm, po s'mund të bëjë kurse si sukses në prodhim, në grumbullim, në përpunim apo në eksportim të produkteve bujqësore. Ne sot kemi të dhënë kuptim plot, besoj unë, ndër disa të tilla. Sot Shqipëria punon dy fishin e tokës bujqësore që punonte 8 vjet më parë. Dy fishin. Dhe ky prodhim i shtuar dhe këto eksporte që shtohen janë rezultat i një baze të re të vendosur. Por nga ana tjetër, jemi të gjithë vetëdijshëm që në atë dy fish toke që punohet, ka ende shumë problematika që lidhen me pranëmbetjen dhe që lidhen me zinxhirët e shkuarës që duhen këputur nga të katër anët. Dhe ka shumë nevojë për sinergjira të reja, ka shumë nevojë për inovacion, ka shumë nevojë për teknologji e kështu me radhë. Më vjen mirë sot që jemi këtu së bashku me bankat. E dëgjova me vëmendje përfaqësuesin e sektorit bankar që foli në emër të bankave të nivelit dytë dhe shpresoj që fjalët e tij të reflektojnë realisht vullnetin e bankave për të pasur një vëmendje më të madhe ndaj kërkesave të sektorit të bujqësisë dhe të zhvillimit rural, sepse është pa asë më të volin dyshim një rrugë ku nuk ka të humbur. Dhe me fondin e garancisë sovrane, kjo rrugë bëhet dhe më lehtë, besoj unë, për bankat,
Por pa tjetër që në këtë rrug duhet mbështetja shumë e fokusuar e Ministrisë Bujqësisë për të garantuar që bankat të marrin aplikime cilat i përmbushin kriteret për të marrë në konsiderat. Që do të thotë shumë më tepër informim për fermerët, që do të thotë shumë më tepër asistencë teknike, që do të thotë shumë më tepër investim energjish nga ana jonë për të rritur kapacitetet e dijes, sepse në fund të ditës, kudo, por në bujqësinë në veçantë, historia e zhvillimit të vendeve tregon se sa e rëndësishme është dija dhe përditësimi i njohurive për të pasur sukses. Shumë faleminderit gjithë për kontributin. Është një grup i vogël, por me një peshë shumë të rëndësishme në ecurinë e sektorit. Dhe edhe njëherë tjetër dua që t'ju lutem në emër të qeverisë shqiptare të gjitha bankave të nivelit 2 që të rrisin aktivitetin e tyre për të qenë më proaktive në raport me sektorin e bujqësisë, sepse është një kontribut i rëndësishëm për vendin, është një kontribut i rëndësishëm për njerëzit, dhe pa diskutim që mbase në një fazë të parë nuk i ka fitimet që bankat mund të garantojnë nga sektor tjerë, por me siguri është një sektor ku pavarësisht masës dhe intensitetit fitimit, bankat jo vetëm që nuk do të kenë humbje, por në mënyrë graduale do të kenë një tjetër kursi fitimesh, se në këtë botë u morë vesh kjo punë të vetmet që vetëm fitojnë janë bankat. Shumë faleminderit.